Pasëndarjes me teatrifonin, a ka qënë monolidhje Beart Rexhepi? Ja cila është përgjigja e ti. Tea dhe Bearti kanë dhënë fund lidhjes së tyre pas disa muaj që ishin bashkë, dhe këto e kam bërë të ditur për publikun duke shpjeguar se cili motivin e ndarjes. Për të ndihur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ndërkohë, Secili është duke vazhduar jetën e tij dhe shohim teksa ndaj me ndjekësit momente të ndryshme nga përditshmëria e tyre. Mirëpo fansat tani janë kurioz nëse Bearti ka nisur ndonjë lidhje të re pas ndarjes. Dhe përgjigjen e ka dhënë vet, ai teksa ka vendosur të bashkëbisedojë me fansat në Instagram. Jo, u shpreh ai, duke zbuluar se nuk është në një lidhje tani dhe se është në paqe me veten e tij.